Përshëndetje. Së bashku do zhvillojmë një kurs përgatitor për provimin e maturës shtetërore të lëndës së matematikës, duke shpjeguar tematikat kryesore që ne kemi zhvilluar nga klasa e 10 deri në klasën e 12. Pra shkurtimisht tematikat dhe vetit që ne kemi mësuar dhe gjithashtu do zgjidhim shembuj ushtrimesh dhe së fundi pasi të kemi përvetësuar këto njohuri, do vazhdojmë me zgjidhjen e disa shembujve të testeve të maturës shtetërore. Mësimi i parë që ne do shpjegojmë dhe do përsëritim për sot është numri real, fuqit me eksponent real, do shohim rënjët dhe logaritmet. Dhe sigurisht do japim pra përkufizimet e tyre dhe vetit e tyre përkatëse shkurtimisht. Fillimisht japim konceptin e numrit real. Kë kemi quajtur në numër real? Kemi bashkësinë e numrave reale kemi shënuar me r. Dhe këtë bashkësinë e kemi ndërtuar gradualisht dhe kemi thënë që kjo bashkësi është një ndër bashkësitë më të mëdha që ne kemi mësuar. Dhe si ndërtohet bashkësia e numrave real? Bashkësia e numrave real ndahet në dy grupe. Bashkësish gjithashtu shumë të mëdha. Njëra nga prej tyre është bashkësia e numrave racional, që ne kemi shënuar me q. Dhe bashkësia tjetër është bashkësia e numrave iracional të cilën e kemi shënuar me i. Por çfarë janë tash këto dy grupe? Bashkësia q dhe bashkësia i. Kemi thënë që bashkësia e numrave racional është bashkësia e të gjithë numrave të cilët shprehen në trajtin e thyesës m për mbi n. Ku m-ja është numër i plot, ndërsa n-ja është numër natyror. Pra të gjithë numrat të cilët ne mund të shprehim me anë të thyesave, pra janë numrat të trajtës m për mbi n, quhen numra racional. Duke i ndarë tani cilët janë këta numra, kemi thënë janë numrat e plot, tjetër kemi thënë janë numrat dhjetor të fundëm, dhe tjetër kemi thënë janë dhe numrat dhjetor të pafundëm, periodik. Numra dhjetor pastaj të pafundëm jo periodik i kemi futur në një bashkësi më vete që i kemi quajtur bashkësia e numrave iracional. Një numër i tillë, për shembull, një numër iracional është numri rënje katrore dyshit. Nëse ne do mundohemi të gjejmë rënje katrore të dyshit me anë të makinës llogaritëse, shifrat e rënjes së dyshit për shifrat mes presjes vazhdojnë në pafundësi. Por nuk kanë një rregull përsëritje, pra nuk është numër periodik, është numër jo periodik e quajmë dhe këtë numër e quajmë numër iracional. Në përgjithësi, rënjet katrore të gjithë numrave të thjeshtë janë numra iracional. Tjetër numër iracional, pra numër iracional është rënja e treshit, është rënja katrore e pesës, rënja katrore e shtatës dhe kështu me radhë. Numrat iracional që ne i përdorim shpesh dhe i njohim, cilët janë? Janë numrat, për shembull, numri pi, të cilin ne prapërsisht e marrim 3 presje 14. Në të vërtetë ai është një numër iracional. Tjetër, numri i neperit, eja, të cilin ne prapërsisht e marrim 2 presje 7. Edhe ky është gjithashtu një numër i pafundëm, pra numër dhjetor i pafundëm, i jo periodik, pra është numër iracional. Numrat racional, pastaj tham, janë këto tre grupe të mëdha. Për shembull janë numrat e plot, thamë dyshi, treshi dhe me radhë. Pse? Sepse çdo numër i plot si shkruhet? Shkruhet si thyes me emërues 1. Tjetër, numra dhjetor të fundëm. Po marrim 2 presje treshin. Si mund të shkruajmë numra dhjetor të fundëm si thyes? Mjafton që numëruesin ta shkruajmë këtë numër pa presjen dhjetore dhe këtë ta pjestojmë me çfarë? Me një fuqi të dhjetës, me 10, 100 ose 1000. Pra kjo fuqi e dhjetës do ketë aq shifër, aq 0, sa që kemi shifrë në basë presjes të kënumri. Në rastin tonë, numri është me një shifrë në basë presjes, kështu që numri do shkruhet si thyes si 23 të dhjetat, dhe kështu me radhë pra për çdo numër tjetër. Tjetër, numra dhjetor periodik. Po marim për shembull për sëri numrin 2 presje 3, por tani me period 3. Pra shifra 3 vazhdojnë për sëritet pa fundësisht herë. Dhe si e kthejmë këtë në numër dhjetor? Numëruesi do përmbaj aq 9-ta sa shifra ka perioda, pra në rastin ton perioda është me një shifër, kështu që vendosim vetëm një 9, dhe aq 0 sa ka para perioda. Para period quhet shifra që ndodhet pas presjes dhe para periodës. Në rastin ton nuk kemi, kështu që nuk do vendosim 0. Ndërsa numëruesi si gjendet?
Si diferencë e 2 presje 3-she të shumëzuar me 10, pra si 23, minus 2, pra minus pjesën e plotë të numrit periodik. 23 minus 2 bëjnë 21. Kështu që 2 presje 3-she shkruhet si 21 të nëntat. Në që nëse është një pyetje e thjeshtueshme, në mund të thjeshtojmë atë me 3, dhe na del 2 presje 3-shi i barabartë me 7 të tretën. Pra, siç e shohim të gjithë këta grupe numrash, ne mund t'i shkruajmë në formën e thyesave, prandaj pra i kemi quajtur numra racional. Dhe të gjithë këta numra, tham, duke i bashkuar, kemi formuar bashkësinë e numrave real. Dhe bashkësinë e numrave real ne kemi paraqitur në boshtin numerik. Dhe kemi thënë që i gjithë boshti përfaqëson çfarë? Përfaqëson gjithë numrat real. Majta 0-s ndodhen numrat negativ, djathta 0-s ndodhen të gjithë numrat pozitiv. Tjetër, kalojmë tek fuqit tani. Fuqit me eksponent real. Japi fillimisht vetitë e fuqive. Çfarë kemi dhënë për fuqit? Vetia e parë. Kemi thënë çdo numër i ngritur në fuqi 0 është i barabartë me 1. Pra nëse këtë numër e shënojmë me A, A në fuqi 0 është i barabartë me 1. Gjithashtu kemi thënë 1-shi në çdo lloj fuqie, në fuqi M po e shënojmë, është i barabartë gjithmonë me 1. Veti tjetër për fuqitë, çfarë kemi thënë? Nëse kemi A në fuqi N që shumëzon A në fuqi M. Pra kur shumëzojmë dy numra me bazë të njëjtë dhe fuqi të ndryshme, fuqitë e këtyre numrave mblidhen. Pra kjo mund të shënohet si A në fuqi N plus M. Tjetër, veti 3. Nëse shumëzojmë, nëse kemi A në fuqi N e gjitha të ngritur në fuqi M, fuqitë në këtë rast shumëzohen. Pra kjo është e barabartë me A në fuqi N shumëzim M. Veti 4. Nëse pjestojmë tani dy numra që kanë të njëjtën bazë, por fuqi të ndryshme, atëherë A në fuqi N pjestuar pra me A në fuqi M është e barabartë me A në fuqi N minus M. Që do të thotë fuqitë e tyre çfarë bëjnë? Fuqitë e tyre zbriten, baza vazhdon të jetë e njëjtë. Tjetër veti. Për sa i përket fuqive, nëse kemi A në fuqi N. Ku N-ja tani çfarë është? Nëse marrim A në fuqi N plus M, ne këtë mund edhe ta zbërthejmë, se do ishte e barabartë. Do ishte e barabartë me A në fuqi N që shumëzon A në fuqi M. Nga ana tjetër, thamë marrim A në fuqi N. Kjo mëse është e barabartë nga kuptimi fuqive, që në fakt kjo duhet ishte dhe si veti e parë. A në fuqi N në kupton që A-ja shumëzohet me vetën e vetë në herë. Pra kjo do ishte e barabartë me A shumëzim A shumëzim A edhe kështu me radhë. Pra shumëzohet A-ja me vetën 9 herë. Këto janë paka shumë vetit kryesore përsa i përket fuqive. Me anë të vetive të fuqive, ne do njësojmë vlerat e shprejeve, tjetër mund të zgjidhim ekuacione eksponenciale dhe kështu me radhë. Kalojmë tani tek vetit e rënjeve, të cilat janë të ngjashme me fuqit. Veti e parë e rënjeve. Rënje katrore e 1-shit kemi thënë është gjithmonë e barabartë me 1. Në fakt, rënja me një tregues N, çfarë do e 1-shit është e barabartë me 1. Tjetër, veti 2. Nëse kemi rënjen me tregues N të numrit A, që shumëzohet me rënjen me tregues M, po të këtij numri, pra përsëri të numrit A, kjo është e barabartë me çfarë? Me rënjen me tregues N plus M të numrit A. Pra, ashtu si që mblidheshin fuqit kur shumëzonim dë numra me të njëjtën bazë dhe fuqit N dhe M, edhe këtu çfarë bëjmë mblidhen treguesit e rënjës. Tjetër, veti 3, në që se pjestojmë rënjën me tregues N të as, me rënjën me tregues M të as, atëherë çfarë ndodhë? Në këtë rast, më falni, fuqit këtu do ishte jo në plus M, por si, 1 mbi N plus 1 mbi M, do të ishte treguesi i rënjës së as në këtë rast. Ndërsa, kur pjestojmë,
Sa do ishte? Kjo do ishte barabart me a në fuqi 1 mbi n minus 1 mbi m. Pse marim raportin? Si jepet kuptimi i rënjes me tregues n të as? Ne atë mund ta kthejmë në fuqi. Kushtem i rënja me tregues n e as në fuqi m, kjo mund të kthehet si fuqi në trajtën. A në fuqi m për mbi n. Ku m-ja, numëruesi, është fuqia e as, n-ja është treguesi i rënjes. Kështu që rënja e as shkruhet si a në fuqi 1 për mbi n. Rënja e m-s, rënja me tregues m shkruhet a në fuqi 1 për mbi m. Atëherë po mbledhim dy numra me të njëjtën, po shumëzojmë, më falni, dy numra me të njëjtën bazë. Atëherë fuqitë e tyre mblidhen, kështu që kush do jetë? Ë, fuqia do jetë 1 për mbi më falni, do jetë a në fuqi. Pra kjo do ishte a në fuqi 1 për mbi n plus 1 për mbi m. Ndërsa këtë e kishim në rregull, do ishte 1 për mbi n minus 1 për mbi m. Dhe kështu me radhë, pra, duke patur parasysh kuptimin e rënjës, ne rënjët mund të, duke përdorur vetit e fuqive, mund të analizojmë ato dhe për rënjët. Një vetit tjetër që kemi haruar për fuqit, kush do ishte? Në që se ne shumëzojmë dë numra tani me të njëjtën fuqi për bazë të ndryshme, pra kemi a në fuqi në shumëzim b në fuqi në, atër kjo është e barabart me a her b e gjitha në fuqi në. Pra dë numrat së bashku fute në fuqi në. E njëjta gjë ndodh dhe me raportin e tyre. Tjetër, si mund të zgjidhim ne ekuacione eksponenciale? Për shembull, në qoftë se na jepet një ekuacion i tillë, 2 në fuqi x bares me 8, të gjejmë x-in. Tërë si do veprojmë në këtë rast? Për të zgjidhur një ekuacion eksponencial, ne duhet të kalojmë ose në bazë të njëjtë, ose në fuqi të njëjtë. Në këtë rast, meqense ne duhet të gjejmë k, fuqin x, atëherë duhet të kthejmë në bazë të njëjtë të dyja anët e këtij ekuacioni. Pra, meqense baza këtej është 2, 8-ën ne mund ta shkruajmë si 2 në fuqi të 3. Kështu që do kishim 2 në fuqi x bares me 2 në fuqi të 3. Dhe zgjidhja e këtij ekuacioni kush do jetë? Pasi kemi kthyer në të njëjtën bazë, pastaj mjafton të barazojmë fuqitë. Kështu që zgjidhja e ekuacionit na del x-i i barabartë me 3. Në mënyrë të ngjashme, pra do zgjidhim dhe ekuacionet të tjera. Dhe kalojmë tani së fundi tek logaritmet. Para se të kalojmë tek logaritmet, pra, kemi haruar të themi që rënja me tregues qif e numrave negativ nuk ka kuptim. Për shembull, rënja 4-ore e minus 2-shit nuk ka kuptim. Pse? Sepse nuk ka asnjë numër që po të ngrihet në fuqi të dytë të na jap minus 2. Tani kalojmë tek logaritmet dhe vetitë e tyre. Në përgjithësi, logaritmin e shënojmë logaritmin me bazë a i numrit b. Dhe themi që ky logaritëm është i barabart me x në qoftë se a-ja në fuqi x është e barabart me b. Pra ky është kuptimi logaritmit, është pak a shumë e kundërta e fuqisë. Pra, ne ngrejmë në fuqi, ndërsa tani çfarë bëjmë? Ngrejmë në fuqi x dhe gjejmë b-n në përgjithësi, ndërsa logaritmi çfarë bën? Gjejmë pikërisht fuqin x. Pra, kush është ajo fuqi në të cilën a-ja duhet të ngrihet për të na dhënë b-n? Duhet të theksojmë që numri në logaritëm nuk ka kuptim nëse ai është 0 ose negativ, pra b-ja duhet të jetë gjithmonë pozitive. Tjetër, t'i japim tani vetit e logaritmave. Shohim logaritmi me bazë a i numrit b plus logaritmin me bazë a të numrit c, me se është i barabart nga vetit e logaritmave, pra veti 1 po themi për logaritmat. Shuma e dy logaritmave me të njëjtën bazë është e barabart me logaritmin e prodhimit. Pra kjo është e barabart me logaritmin me bazë a të numrit b herë c. Si vërtetohet kjo veti? Mjafton që logaritmat t'i kthejmë në përkufizimet e tyre. Në qoftë se logaritmi me bazë a të b-s ne shënojmë me një x, logaritmin me bazë a të c-s ne shënojmë me një y, atëherë të gjejmë sa është logaritmi me bazë a i b herë c-s. Pra, në qoftë se atë e shënojmë me z, shohim që lidhje kanë me z-in. Atëherë, me qënë se logaritmi bazë a i bës është x, pra duhet të tregojmë këtë barazim. Ne duhet të tregojmë që a-ja në fuqi x me sa është e barabart plus, qëfar? Plus
a në fuqi ypsilon, me sa do t'jetë e barabart? Kryim shëndërime. A në fuqi x sa është? Është e barabart me b plus. Aja në fuqi ypsilon sa është? Është e barabart me c. Nga ana tjetër. Nga ana tjetër, sa është logaritmi me bazë a i b herë c-s? Me që sa të kemi shënuar me z, atër ne themi që a-ja në fuqi z është e barabart me b herë c. Mirë po sa është z-ti? Z-ti është i barabart me x plus y. Kështu që ne shkruajmë a në fuqi x plus y. Ja ku po përdorim tani vetin, me sa është e barabart? Nga vetit e fuqive, a në fuqi x plus y, ku e kemi? Në fuqi në plus m, kjo zbërthejet si prodhim i dy numrave eksponencial. Pra kjo do jetë a në fuqi x që shumëzon a në fuqi y, që në fakt me sa është e barabart? Është e barabart me b herë c. Pra treguam që logaritmi i me që shuma e dy logaritmeve pra është logaritmi me baza i b herë c. Në mënyrë të ngjashme vërtetohen dhe vetit e tjera të logaritmave. Si e tillë është vetia mbi diferencën tani. Logaritmi me baza i b-s minus logaritmi me baza i c-s është sa në logaritmi i raportit, pra është logaritmi me bazë a i b për mbi c-s. Dhe themi që logaritmi i diferencës është sa logaritmi i raportit. Tjetër, veti 3. Në qofë se kemi logaritmin me bazë a të b-s, ne në që se nuk e njësojmë dot pra logaritmin më duke patur numrat që kemi, a dhe bën, atër ne këtë mund të kthejmë në mund të kthejmë të dy në logaritmat e njëjtë. Pra, këtë mund të shprejmë si raport të logaritmit të bës me logaritmin e as. Kush është logaritmi b dhe kush është logaritmi as? Në përgjithësi, në qofë se bazën a të logaritmit e kemi të barabart me 10, atëherë nuk shënohet 10-a, por shënohet thjesht logaritmi i b-s. Kështu që ne këtu çfarë kemi bërë? Këtu e kemi kthyer logaritmin me bazë a të b-s si raport të dy logaritmash me bazë 10. Por mund t'i kthejmë dhe si raport logaritmash me bazë 2 për shembull, ashtu si ne na intereson. Kështu që do shkruanim logaritmin me bazë 2 i b-s për mbi logaritmin me bazë 2 të as. Tjetër, duhet të mbajmë në mend që logaritmi me bazë a i numrit 1 është gjithmonë i barabart me 0. Pse? Nga kuptimi i logaritmit, a-ja në fuqi 0, sido që të jetë, a-ja në fuqi 0 është gjithmonë e barabart me 1. Tjetër veti e logaritmave, në qoftë të se, po e shënojmë pra si veti 5, në qoftë të se kemi logaritmin me bazë a të numrit b në fuqin n, atër fuqia e numrit b zbret para logaritmit, shënohet n, dhe kemi n her logaritmin me bazë a të b-s. Dhe kjo quhet pra vetia mbi logaritmin e fuqis. Këtu kemi vetin mbi logaritmin e prodhimit, mbi logaritmin e raportit, dhe së fundi vetia mbi logaritmin e fuqis. Duhet të harojmë dhe njerë që numri në logaritëm duhet të jetë gjithmonë pozitiv, sepse nuk ka kuptim logaritmi i numrit 0 ose logaritmi i numrave negativ. Atëherë, pam pak a shumë pra një përsëritje për sa i përket fuqive, rënjeve dhe logaritmave. Deri tani shohim që kemi folur pra vetëm për fuqit pozitive. Të njëjtat veti vlen dhe për fuqit negative, pra për çdo numër tjetër real. Pse? Sepse në qoftë se kemi pra a në fuqi n për mbi m, ne thamë që këtë mund ta kthejmë në rënj. Do ishte rënja me tregues m e as në fuqi m. Në qoftë se fuqia është negative, pra kemi a në fuqi minus m, atëherë ka vend një veti që ne mund ta shënojmë dhe si veti 7 e fuqive, që do të ishte 1 për mbi a në fuqi n. Dhe kështu me radhë. Po shohim më konkretisht një ushtrim, po shohim një shembull. Gjeni vlerën e shprehjes. Jepet shpreha, rënja katrore, m në katror minus 2m plus 1. Dhe të gjejmë vlerën e kësaj shprehje
për mën të barabart me 99 dhe më pas për mën të barabart me 101. Atëherë, mendja jonë direkte për të gjetur vlerën e një shprehje çfarë do bënte? Do shkonte direkte shpreha, do zvendësoni mën me 99. Që do të thotë do ngrinim 99 në fuqi të dytë, pastaj do shumëzonim atë me 2, 99 me 2. Do kryenim veprimet, pra do i binim pak më gjatë. Mirë po, ne dim që çfarë. Kjo shpreha, mën e katror, minus 2m plus 1, çfarë na kujton? Kjo është një formule njohur, të cilën e kemi quajtur katror binomi, dhe në fakt është m minus 1 e gjitha në katror. Dhe me qënë se kjo është e barabart me m minus 1 e gjitha në katror, kur del nga rënja, kjo do dal e barabart me sa? Kjo dal e barabart me, jo me m minus 1, por me vlerën absolute të m minus 1 shit. Pse? Kjo do shkruhet, në qëse do shkruanim gjatë atër, nga vetit e fuqive dhe të rënjive, kjo do shkruhet si m minus 1 në fuqi 2 përmbi 2. Që do dalë më minus 1, pra në fuqi të parë. Po pse marim vlerën absolute? Marim vlerën absolute sepse ne thamë që rënja katrore e numrave negativ nuk ekziston, pra në qofse treguesi i rënjës është qik. Me qënë se rënja katrore e numrave negativ nuk ekziston, atëherë kjo shpreha jonë më minus 1, kjo mund tjetë dhe negative dhe pozitive, por për sëri ka kuptim. Pse? Sepse është ngritur në fuqi të dytë. Prandaj, me qënë se e ka kuptim dhe në qose është negative, ne marim vlerën absolute të saj. Dhe për të gjetur tani, vlerën e kse shpreje për mën të barabart me 99, mjafton që tek shpreje e fundit të zëndsoj mën me 99. Do kemi vlerë absolute 99 minus 1 është barabart me vlerën absolute të 98, që është vetë 98. Po ashtu dhe për mën baras me 101 tani. Pasi kemi thjeshtuar shprehjen, do kishim vlera absolute e 101 minus 1, që është vlera absolute e 100-s baraz me 100. Pse? Çfarë tregon vlera absolute? Vlera absolute kemi thënë tregon largesën e një numri nga pika 0 dhe është gjithmonë pozitive. Atëherë, shohim tani një shembull tjetër. Jepen dy numra iracional. E thamë çfarë ishin numrat iracional. Jepet numri iracional a i barabart me rënjën e treshit minus rënjën katrore të dyshit. Jepet dhe numri tjetër iracional b rënjën katrore treshit plus rënjën katrore e dyshit. Duam të gjejmë vlerën e numrit 2a që shumëzon b. Atëherë si do veprojmë? Mjafton që në vend të A-s dhe B-s të zvendësojmë numrat përkatës. Atëherë do kishim 2 që shumëzon rënja e treshit minus rënja e dyshit, që shumëzon akoma rënja e treshit plus rënja e katrore e dyshit. Dhe kryejmë veprimet. Nëse i shohim klapat me kujdes, atëherë numrat janë të njëjtë. Ndryshojnë vetëm nga shenja. Në këtë rast, ky është një faktorizim i kujt? I një ndryshese katrorësh. Dhe ne kemi thënë që ndryshesa e katrorëve a në katror minus b në katror si faktorizohet? Si a minus b që shumëzon a plus b. Në rastin ton kemi faktorizimin, atëherë ta zbërthejmë atë. Si do zbërthehet? A-ja këtu shojmë që është rënja e treshit, b-ja është rënja e dyshit. Atëherë do ngrihet a-ja në katror, pra do kemi rënja e treshit në katror që është e barabartë me 3 minus rënja e dyshit në katror që është e barabartë me 2. Atëherë do kishim 2 herë 1 baraz me 2. Dhe vlera e kësaj shprehje pra, siç e shohim, na del e barabart me 2. Ku çfarë numri është dyshi? A-ja dhe b-ja janë të dy numra iracional, ndërsa prodhimi i tyre me bashkë me dyshin na doli një numër racional, pra është një numër i plotë që është pikërisht numri 2. Të gjejmë vlerën e një shprehje tani që përmban logaritma. Të gjejmë me sa është e barabart 2 logaritmi me bazë 2 i 6-ës minus logaritmi me bazë 2 i 9-ës. Duke përdorë vetit e logaritmave, çfarë kemi thënë?